Ose nëse fillojmë me heute, sot, prap themi heute gehe ich dhe nuk themi heute ich gehe, që ta zhvendosim pastaj foljen nga vendi i dytë në vendin në pozicionin e tretë. Pra themi heute gehe ich nach Hause. Realisht shembuj të tillë kaq të bukur kemi pas vazhdimisht të libri, edhe kemi shumë, sikur thoshte atje për shembull ajo goca, thoshte zurzeit lebe ich. Ha? Kështu thoshte. Dhe më thënë, ja, ta shkruaj si fjali këtu në koment, se ish variant shumë i mirë kë. Për shembull, zur Zeit, ose nëse fillojmë me heute, sot, prap themi heute gehe ich, dhe nuk themi heute ich gehe, që ta zhvendosim pastaj foljen nga vendi i dytë në vendin në pozicionin e tretë. Pra themi heute gehe ich nach Hause. Realisht shembuj të tillë kaq të bukur kemi pas vazhdimisht të libri, edhe kemi shumë, sikur thoshte atje për shembull ajo goca, thoshte zurzeit lebe ich. Ha? Kështu thoshte. Dhe më thënë, ja, ta shkruaj si fjali këtu në koment, se ish variant shumë i mirë kë. Për shembull, zur Zeit.